Pas deklaratës afronës reagon Blero, e quan mos mirënjose, ndonë se menduam se Blero dhe afrona kishë një shpres bashk, pas urimit që a i bëri për dit lindje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se debati dhe kunjat kanë filluar sërish. Ditën e djeshme, afrona është shprehur se ka humbur me kohë, ndërkohë që as Blero s'ia ka lënë mangët. Ai ka bërë një postim ku shkruan: "Mos mirënjohja është monedhë e zakonshme me të cilit njerëzit paguajnë." E me sa duket, fjalët e afronës i paskën ndjekur shumë. Dueli u hap, tashmë do të presim.